Dhe jemi rikthyer përsëri në studio të dashur miq, tani më siç e paralajmëruam për një intervistë shumë interesante për një bashkëbisedim shumë të bukur në fakt, dhe pse jo edhe pak më intim për të zbuluar pak nga jeta personale, nëse do të na lejoj, po me siguri do të na lejoj. Pak po. Pritëm me këmbët e para. Sigurisht dihet që në një televizion pjesa e politikës, pjesa e emisioneve të politikës zë një peshë jashtëzakonisht shumë të madhe dhe personazhet që janë drejtues të këtyre programeve patjetër kthehen edhe në figurë e qendrore të një ekrani. Ne sot kemi Beti Njuma në studio. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Pak kisha duke thënë më mbrëma ndërora. Ja, mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Shikom, ka ndodhur mua një herë kështu që në emision darkë tash mirëmëngjes. Pastaj se të krijoj një rutinë. Varet nga rutina e përshëndetjes, patjetër. Beti, vetëm emisione darke? Përgjithsisht në karrierën tënde? Përgjithsisht po, jo, kur kam punuar në Top Channel kam bër, ja, jo, tani fillimet e karrierës time kanë qenë në Radio Tirana 4 vjet me emisionet e mëngjesit dhe di sa e bukur është rutina, po dhe sa e vështirë rutina e mëngjesit, zgjimin orën 5 e gjysë kemi ne. Po, 5 e gjysë. Pa interes, se radio nuk ka, nuk kërkonte truk, nuk kishte luks tjetër. Kishte kohë tjetër, shkoja me biçikletë, shkonin bile të dy me babin me biçikletë kur ishte dimër ose binte shi. Edhe pastaj babi kthehej me dy biçikleta. Kto historitë e viteve 99-2000. Histori të bukura në fakt, besoj ke edhe një lloj nostalgjie. Po ishte koha e fakultetit, me ishim me shumë energji. Edhe duke shumë i lehtë. Çfarë lidhje kishe ti personalisht me radion, me ekranin? Do të thënë ku ka lindur pasioni për këtë profesion? Diku nga klasa e tretë, vjen, unë kam qenë tek shkolla 8-vjeçare Fanoli, dhe vjen një gazetare e Radio Tiranës, Anila Miria, me një diktofon nga ato diktofonët që peshonte disa kilogram, dhe mësuesja e klasës 3 zgjedh një nxënëse nga ato që dinte të fliste bukur dhe që lexonte libra, që kjo gazetarja t'i bënte pyetje për librat, ajo bënte një emision për fëmijë. Dhe Anila më interviston mua, ai ishte momenti ku unë ndoshta kam rënë në dashuri me atë diktofonin, me faktin që ekziston në radio, dhe aty më lindi ndoshta, aty ka qenë spunto e parë për të bërë gazetare. Dhe pastaj vazhdoi me kalimin e viteve, ishte një gjë e fiksuar. Thonë që kur e do një gjë të vjen e gjen rrugën se si të vi deri tek ty, kështu që ndoshta e ke thirrur përmes dëshirave tua. Po jo, pastaj gjëja tjetër që e vullosi përfundimisht që do bëhem gazetare, ishte emisioni Heshtje Jo ke Radio Tirana. E drejton të Enkeldemi, Adi Krasta, Moza Picari, Armir Shkurti, do me thënë ishte një plejadë artë gazetarësh, do shta ishin më të mire të kohës, edhe sot e kësaj dite janë figurat emrat një orë gazetarisë, dhe unë digjoja nga ora 8 e mbrëmjes që fillon të emisioni, dhe ishte me fasha orare për gjdo gazetarë të përcaktuara, deri në orën 3 apo 4. Politike ishte? 3 apo 4 të mëgjesit. Jo, ishte argëtim, po ishte emision shumë i bukur, ishte emision me nivel, dhe i kishte të gjitha bashkë, pjesë në argëtimit, pjesën e talk show-t, të gjitha. Edhe ato të kryua një lojnë ndjesie. Po ndoshta po, spundo me madhe, kjo ka qenë emisioni Heshtje Jo. Sa interesant, ke marë frymëzim. Ndoshta ka qenë në 93-shin. Për çfar moshe po flasim nëse më lejohet? Jo, s'te lejohet. 93-shin kam qenë në 14 vjeç. Po jo, e gdhia ishte ditë shtune, e gdhia flia, se ishte emision që më duket se ka qenë në verë, dhe e gdhia flia në balkon, me majdofonin në balkon, edhe e digjoja deri në 3 apo 4 mëngjesit. Po imaginoni tani imagjinë e radios në ato vite, kur nuk ishte Facebook, nuk ishte Instagram, nuk ishte rrjete sociale. Do më thënë, radio dhe libri kanë qënë mediumet e kohës. Pastaj ndryshoi gjithçka, në jetën tënde erdhi sigurisht Top Channel, pasi një karrierë shumë gjatë, pastaj u bëre pjesë edhe Radio Televizionit Ora, dhe pastaj erdhi ora e Betit. Ora e ishte. Unë përblodha shumë shpejt. Është pa imagjinueshme, duke pasur parasysh profilin tim që jam marr gjithmonë, më ka pëlqyer gjithmonë pjesa e letërsisë, pjesa e dokumentarit, jam marr me përkthime, pra kryesisht me libra, gjithmonë thoja unë emision politik asnjëherë. Sepse nuk më pëlqen bota e politikës, nuk më pëlqen mënyra se si bëhet. Ajo që përcjell politika, të paktën në Shqipëri, ku merresh, nuk ka moral politika në Shqipëri. Beti, një apo dy sheqer?
Unë e pi pashe qërfare, tani më prej shumë vitesh, e kam reduktuar nga 2 në 1 e gjysë, 1, tani e pi prej shumë vitesh. Ja, dollëm banë me sukses. Ja, ku e kemi kafen, të hapim sytë, se Beti normalisht punon në orët e vona, duke qënë se dhe programi ja dikton të tila, apo jo? Jo, lajmet mbarojnë në orën 9, po, jo, përgjithsisht fle vonë, fle shumë vonë. Je njeri darkës, kërësisht, të bëftë mirë. Falinderit. Ora e Betit ka nisur tani më në radio televizionin Ora, ne do të shohim promon dhe rikthehemi për ta komentuar këtë nismë të re të Betit në këtë ekran. E shohim. Kriza pandemike, skandalet politike, ekonomia, mandati i tretë i qeverisë, opozita dhe Kosova. Ora e Betit, çdo të martë, ora 20:45 në Rtv Ora. Ja të kepam edhe promon Ora e Betit çdo të martë, ora 20:45 në radio televizionin Ora. Erdi propozimi e kërkove vetë, ishte i sistimi yti, apo të erdi si një ofertë? Jo, unë nuk do të merja kur iniciativën për të bërë një emision politik, po sigurisht me ndryshimet që ndodhi në programacionin e televizionit, të gjdo televizioni, gjdo sezon, përgjësi, pa kohë më parë, erdi oferta nga presidenti Hildon Media Groupit, nga presidenti televizionit, zotë Hildi Ndroqi, i cili më pyeti nëse unë kisha dëshirë ose jo të bëja një emision politik. I thash po, sepse praktikisht unë atë bëj çdo mbrëmje në edicionin e lajmeve, me ato intervistat 25 apo 30 minutëshe, shpesher kemi bërë protestat studentore, protestat e opozitës. Do më thënë, në mënyrat të ndryshme, një formati tjilë me debat, me tëftuar në studio, ne po thuaj se e kemi bërë. Jesh nuk quhej Ora e Betit. Jesh nuk quhej Ora e Betit. U mundova pak për t'i gjetur emrin, se ka shumë emra emisionesh politike, por pastaj më lindin atyrë shumë Ora e Betit. Nëse do kështë komunikuar me ne, ne gjejmë emra shumë të bukur. Në përgjithësi ne kemi shumë. Se të përgjën të Ora e Betit? Jo, jo, nëse do të kishte, do të kishte dash një alternativë, them, ne gjejmë emra shumë të bukur. Do të kemë parasysh. Me gjitha të këj format, ti thej që paka shumë i erraur, le temi, po ti jesh... Po tani prej 3 vitër, se kjo është sezoni 4 në Tv Ora, atë bëjmë praktikisht çdo mbrëmje me të ftuar, përgjithsisht debatet janë politike, intensiteti i zhvillimeve në vend nuk të lë hapësirë për të marrë me gjërat të tjera, për shumë për t'i kushtuar, plus që ka qënë dhe periude pandemisë, periude vështirë, nuk ka pasur aktivitete, po që të meresh me një film, të meresh me një aktivitet të rëndësishëm, ose me ngjarje të tjera që mund të kenë interes shoqëror. Përveç kësaj duket se shqiptarët janë shumë të dhënë pas politikës. Është e vështirë aq të dhënë sa që në studio televizive shpesher ishte edhe analistët në debate të nxehta e të forta. Siç thot Noam Chomsky, është politika është një nga mënyrat e manipulimit të shoqërisë dhe ka disa mënyra që ti t'i japësh ushqim diçka për të harruar diçka tjetër. Dhe kam përshtypjen që në Shqipëri ne ushqemi shumë me këto debatet politike, pastaj duke lënë pas dore gjëra më të rëndësishme. Gjëra më esenciale. A është e vështirë të komunikosh me politikanët shqiptarë, se duket sikur ata kthejnë përgjigje që dëshirojnë, duket sikur kanë ca fjali dhe formula të ndërtuara në kokën e tyre dhe shpeshherë i anashkalojnë pyetjet e vërteta që i bëjnë gazetarët. Jo, disa prej tyre sigurisht, po ka formate të ndryshme politikanësh. Përgjithsisht janë njerëz, sigurisht niveli politikës sot ka rënë. Nuk kemë figura, unë mbaj mend qoftë edhe 15 apo 20 vite më parë, shumë nga politikanët i njohur në Shqipëri kanë qenë pedagog, kanë qenë akademik, kanë qenë njerëz me tituj, njerëz që kanë dhënë mësim për vite të tëra, specialistë të fushave të tyre përkatëse. Fakti që në politikë sot kanë hyrë biznesmen, pa dashur fare t'i paraqyqoj, po tani o do merresh me biznesin personal, o nuk mund të merresh do dhe me politikë dhe me biznesin personal. Po ecën më mirë biznesi personal kur ja politikan. Ecën të dyja, për hir të së vërtetës, të dyja ecin shumë mirë kur bëhen paralelisht, sidomos biznesi personal një herë, por kështu që do doja të shikoja në politikë më shumë njerëz të
kualifikuar? Të kualifikuar në fushat e tyre përkatëse. Emisionet politike kryesisht jemi mësuar, ndoshta pak ti shohim që drejtohen nga burrat, ashtu si dhe politika vet, ka shumë burra. Gjithatë kohët e fundit kemi parë edhe gra të suksesshme, gazetarë shumë të mira që janë në krye të këtyre programeve. Edhe ministre femra pafund. Ministre femra pafund, 70%. Më trego pak, është e vështirë për një vajzë, për një grua të drejtojë programe të tilla ku bizotrojnë burrat edhe ndonjëherë e teprojnë? Jo, fare, unë nuk i kam këto paragjykime, sigurisht më pëlqen ajo ta vë në dukje atë pjesën e feminizmit, po jo feminizmit në atë kuptimin tradicional, po të kemi një lloj solidariteti mes femrave, sepse mbajmë mend kur kam lexuar për shembull të bëjmë përpara të Sheryl Sandberg thotë, nganjëherë thotë pengesa më e madhe për gratë janë vetë gratë. Mua më pëlqen që mes femrave, mes kolegeve, të kemi një lloj solidariteti dhe në përgjithësi kam marrëdhënie shumë të mira me kolegët. Po çështja është nëse në një fush një mashkull, një burr është më i zoti, është më i aftë, le të bëj përpara. Është tregu lir, thua, tregu është i hapur, megjithatë është treg i madh, ka vend për të gjithë. Tani më 70% e parlamentit, kështu është apo jo? Më falni, e ministrave janë në zonja, janë gra, janë vajza, të cilat do të ftohen dhe ato do t'i vi momentin në emision apo jo? Shpresoj që të na vinë sepse prej disa kohësh në fakt kemi një lloj bojkoti të Partisë Socialiste, si duket nuk i pëlqejnë shumë ato që themi në ekran, të vërtetat. Sepse tek e fundit unë të paktën personalisht në intervistat e mia përpiqem të jem në anën e publikut, të kryej emisionin për të cilin jam aty, për të cilin gazetari është aty. Je ndjerë ndonjëherë sulmuar personalisht në këtë aspekt? Po sigurisht, para një vit më parë kujtoj edhe publikimin e mesazheve të kryetarit bashkisë Veliaj, që i publikoi zoti Ndroqi, edhe ka qenë një moment i vështirë, jo profesional, por në aspektin personal, sepse dhe nuk më pëlqen që të bëhem pjesë e kësaj thashë themnajës të përzier mix politiko-mediatike, por ishim përballë një isha dhe ishim edhe si televizion përballë një presioni shumë të fortë, që nuk është normal. Pa nuk do të mendon se erdhi. Ka shumë arsye, po sigurisht pushtetit nuk i pëlqejnë të vërtetat që bie ndoshta ndesh me interesat e tij. A e step kjo një grua? Jo, nuk na ka stepur, sepse intervistat i kam vjuar në edicionin e lajmeve njësojnë me të njëjtin format, me të njëjtën dashuri, me të njëjtin përkushtim, edhe me të njëjtën devotshmëri për të thënë gjithmonë të vërtetën. Po moralisht, si u ndjeve? U ndjeva pak e cënuar, por pastaj duke parë solidaritetin e madh që erdhi nga njerëzit, ditën që janë publikuar mesazhet në media dhe qarkulluan me një shpejtësi të jashtëzakonshme, kam ndjerë një solidaritet të jashtëzakonshëm nga njerëz, nga kolegë, nga dashamirës, nga sidomos tani që jemi në kohën e rrjeteve sociale, lajmi qarkullon shumë shpejt. Vinin pafund mesazhe në inbox nga njerëz që nuk i njihja fare, që si kam parë kurrë në jetën time, por njerëz që më kanë ndjekur, kështu që mbështetja që unë mora ishte shumë e madhe. Çfarë të bëri me siguri që të vazhdoje edhe më tutje drejt misionit? Është një lloj misioni. Nuk dua të bëj rolin e heroinës, se nuk ka asgjë këtu për të qenë hero, po vetëm ne vazhdojmë punën. Vazhdon roli gazetarit. Misioni ynë ky është. Ai asnjë. I pëlqen apo nuk i pëlqen atyre që drejtojnë? Sot janë, nesër nuk janë më. Unë doja të pyesja nëse më lejon në lidhje me gazetarët në përgjithësi. Vazhdojnë të jenë ta fjalash e vështira asnjë anë shumë. Asnjë anë. Sepse është pak e vështirë në një kohë moderne, në një vend si ky i yni që është kaq i vogël, ku të gjithë njihen me të gjithë, ku pas derës ke komshiun, ke një të njohur, ke një familjar, domethënë ku rrethi i ngushti i njerëzve mund të jetë i njohur nga të gjithë. Është pak e vështirë të ruash profesionalizmin, po besoj që bëhet. Edhe në Shqipëri, edhe me trysnitë më dha nga ana politike që ka. Duke qenë se fola aq hapur edhe për historinë e ndodhur një vit më parë, unë doja të bëja edhe një pyetje ndoshta edhe pak personale. Ke patur një komunikim me kryetarin e bashkisë pas
asaj ngjarje, a ke patur një ballafaqime të? Jo, fare. Nuk kam pasur asgjë. Ke vendosur vetëm të? Kam, se puna vazhdon, ne ecim përpara. Misioni ynë është i qartë, të themi të vërtetën, sa herë që kemi mundësi. Dhe të vërtetat i themi në orën e Betit, në orën 20:45. Këto ishin për Betin në media, megjithatë Beti ka shumë pasione, njëkohësisht përveç medias. Domethënë, nëse e shohim kështu si një zonjë tek lajmet apo një drejtuese programesh, në fakt Beti ka dhe shumë pasione të cilat aventuriere, aventuriere ku lidhet me sportet. Në fakt, mbas promos që ishte në ekran dhe u shfaqën fotot e mia të marrë. Është gjë kontrast. Është sikur është një klon aty. Të pëlqejnë aventurat sikur nuk jam unë, po jo, faktikisht këto jam unë gjithsesi. Je ti. Le të flasim pak për këtë pasion. Hiking, hipja nëpër male, po gjithashtu dhe deti, pasioni plazhit, pasioni i notit, Instagram jot është i pasur me aventurat e tua që ke bërë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në përbot. Si lidh të dyja këto elemente, edhe të qenit serioze, klasike, formale në emision, nga në tjetë edhe shumë sportive dhe... Nuk janë fare problem, sepse vinë aq natyrshëm tek mua, dhe më thënë, unë nuk sforcohem fare dhe... Njerëzit tani janë mësuar, ata edhe këta miqtë virtual të Facebookut, të Instagramit, domethënë e kanë kuptuar që ajo është Beti e vërtet në të gjitha dimensionet e saj, në dimensionin serioz dhe është vërtet një profil shumë serioz, asa që njerëzit kur më takon habitën thotë, ti ajo habitë një herë me gjatësinë time, se i duken sikur jam 18 për shembull, një tip ariole. Po 18 je ti tani, le t'ja themi njerëzve. Dhe pastaj çuditen për natyrën time, që sigurisht unë jam ajo e profilit të lajmeve, e profilit serios, por... Je dhe kjo. Jam edhe kjo. Si e njohur me këtë botë? Si e njohur me këtë botë? Me botën e ecjes, me botën e malit, me botën e detit? Mos gaboj dhe babaj ka qenë i pas... Reziku i intervistave ky është, se bje në përsëritje. Tani unë do të regoj një histori që e kam të reguar edhe në vëndet tjera, po publiku jonë mund mos ta këti gjuar. Historia është po ajo. Në fakt, babaj im ka qenë alpinist, e kam thënë disa herë, dhe kështu që po e përsërisë, sepse nuk kam se çfarë bëj. Por pasioni për malin ka lindur pavarësisht babajt, ose ka lindur i pandikuar nga pasioni i babajt. Unë jam rritur gjithmonë me malin, do më dhënë, sepse babi gjithmonë shkonte në për aktivitete, por nuk e kisha menduar kurun, ose e kam parë si një gjë të largët për veten time. Pastaj rreth 7 vjet më parë, fillova këto aventurat malore, fillimisht me një rrugë valbon thethi, e përsërita mbas 2 javësh dhe pastaj nuk ju ndava me malit. Cila është arritja më e madhe që ke ndjerë se ke bërë në këtë aspekt? Po, tani, malit e Shqipëris janë të një lartësie relativisht të vogër, do më në po të kemi parasysh korabin, maja më e lartë është 2764 metra. E thëmë kështu duke sigurisht një gjithë thjesht, po janë një 6-7 orë ecje. Korabi është më shumë, dhe më thënë, unë kam bërë të dyja shtigjet, një shteg tjetër që quhet shtegu i Panajirit është edhe më i vështirë, është pak të 11 orë. Po ka rrugë, ka kalime, sepse përgjithsisht kalimet janë më të bukra, pra nga një zonë në një tjetër, ku ti ke dhe ngjitjen, po ke dhe kalimin në një vënd tjetër, kanë zgjatur 11 orë, 12 orë. Dikush do thoshte, të ecë është 11 orë për çfarë? Është pasion, çdo njeri ka pasionet e veta, është... Kush qëndis dhe kush shqipën malet? Dikush po. Do shta edhe për pamje, në? Unë besoj që pamje është në maj. Po, pamje është në mrekullueshme. Shiko, malit të ofron atë ndjesin e sfidës. Do më thënë, ti e në sfid me natyren, je në sfid me vetë veten, sepse do t'i apësh këmve dhe sidomos kur bëhen kalimet që ti shkon nga një zonë një tjetër, jo kur ngjitesh në një maj, se aty ke luksin që shkon deri diku dhe pret grupin deri sa të kthehet, po kur ti nisesh nga një destinacion për një tjetër, nuk qëndron atë mes. Pas, domethënë duhet i bësh mirë, duhet i bësh mirë llogarit, ecë përpara. Pra është një sfidë në radhë të parë me veten, me mundësitë e tua fizike. Na trego pak për sfidën më të madhe që kemi. Pra po të thoja që sfida, domethënë majat e Shqipërisë nuk të ofrojnë ndonjë sfidë kush e di se çfarë. Për shembull para 2 javësh unë bëra një kalim nga fshati Lëkush në Theth. Ishte rreth 12 orë rrugë. Me një disnivel mbi 2000 metra, pra 2000 metra është sa të ngjitesh nga Kino Studio Dajtin, ti shtosh edhe 400 metra të tjera lartësi, për të pasur një ide se çdo thotë ngjitje 2000 metra. Kjo është sfida gjatë rrugës, a ka?
Sfida gjat rrugës. Për shembull një moment sikletshëm që ti ke parë. Ariola do të di ke parë ari, ke parë në një qarë për se ka frikë Ariola. Kam kaq shumë që ftoj përveç kemi parë ari në korap, por në një distancë shumë të largët. Nuk kam parë kështu kafsh të egra ose ndonjë dhel për në Olimp kam parë. Por politikanët nuk shkojnë ato lart të sira. Në Olimp kam egra dhe Olimpi ka një park të mrekullueshëm. Olimp në Olimp në Greqi. E kam gjetur dy herë Olimpin në Greqi dhe është shumë i bukur. Atje ka dhite e gra. Unë bëra një batutë pas s'ma kap Jariola thash që politikanët në ato lartësira nuk shkojnë se pyetja ka egërsira. E thash jo, politikanët në ato lartësira nuk shkojnë. E keni gabim, për shembull, ish kryeministri i Kosovës Kadri Veseli bënte hiking, presidenti ynë shpeshherë janë të pasionuar foto hiking. Cila është pamja më e bukur që ke parë në gjithë këto vite që ti e ushtron si një lloj sporti? Që t'ka impresionuar. Maja është e mrekullueshme, sepse ke dhe ndjesinë që ti ke arritur në majë, ndjesinë e fitores, ndjesinë, domthonë sikur ndodhesh në çatin e botës, domthonë ndjesia e majës është e papërshkrueshme. Po rrugë të bukura kanë bërë shumë. Veriu i Shqipërisë është i mrekullueshëm. Alpet tona janë shumë bukura. Tani nuk po them se janë më të mirat në botë, sepse fotot që shohim nga Alpet e Zvicrës, nga veriu i Italisë janë fantastike. Ne na pëlqen ta themi. Por veriu ynë është i mrekullueshëm. Vetëm ti kalon Beti. Shpresoj që ne të kemi pak më shumë kujdes për natyrën, të mos ndosim, sepse shpeshherë kur bëjmë edhe nëpër majë e gjejmë beturina. Gjejmë beturina dhe her pas here marrim qese dhe i mbledhim, të mos na prishet syri. Kur ecim në natyrë duke parë qese, gjëra plastike. Beti tha që jam shumë dimensionale, pra jam edhe Beti e orës, pra gazetarja serioze, jam edhe Beti që ecën 12 orë në këmbë për shkuar në një maj mali, po nga ana tjetër është edhe Beti që rishtrir në buzdetit në plazh dhe shijon diellin. Domethënë me të vërtetë shumë dimensionale. E pëlqen edhe reatllëkun, le të themi? Beti dhe mama. Dhe mos ta harroj pjesën më të rëndësishme, pjesën e rëndësishme. Dhe me fëmijët preferon më shumë plazhin, besoj, qetësinë e plazhit. Po, dani, apo ke filluar ti marrësh me vete? Jo, nuk vin. Nuk dua të imponohem fare në asgjë me fëmijët. Kur ti lindi pasioni siç më lindi mua. Mua prindit e mi më kanë lënë shumë të lirë. Dhe fitoria e çdo fëmijë është liria personale që ka. E zgjedh vetë rrugën e tij. Edhe unë kam zgjedhur vetë gjithçka në jetë. Presoj vetëm të jem një orientim i mirë për fëmijët, po kaq. Dhe çdo të marr në dhe fakt. Dhe të jem ndim, po këtë orientim do ta kemi edhe ne këtu tek Ora nëpërmjet formatit që sapo ka startuar, apo ka startuar po. Janë dy episode, ishte emisioni i dytë. Kështu që këtë të martë që vjen kemi episodin e tretë. Dihet i ftuari apo ende jo? Jo, ne sigurisht aktualiteti në Shqipëri është shumë i pasur, po përgjithsisht e vendosim 2 ose 3 ditë përpara. Mm-hmm. Nëse nuk ka ngjarje që ndodhi në minutën e fundit. Për sa zgjat emisioni? Unë hyj fakt në orën 8 në studio, sepse jap edicionin e lajmeve deri në 20:45, po dhe pastaj deri në 11 më keni aty. Aty të kemi, jam aty mund ta ndjekim Beti Njumën. Po, sigurisht ka variacion sepse është debati me të ftuarit në studio, janë materialet, kronikat që përgatisin dy gazetarët tan, opinione nga publiku. Do përpiqemi, duke filluar që nga emisioni i kaluar, në fakt, të kemi vox pope, të dëgjojmë zërin e qytetarëve, sepse shpeshherë dëgjojmë vetëm politikanët, dëgjojmë vetëm njëri tjetrin dhe pastaj pjesa e rëndësishme e shoqërisë, njerëzit e thjeshtë mbeten gjithmonë të padëgjuar. Për fat keq, politikanët u drejtohen atyre vetëm kur shkojnë për të marrë votën. Nuk duhet të funksionoj kështu. Diçka duhet ndryshoj. Pastaj kemi lidhje Skype, të ftuar. Është dinamik emisioni. Emisioni është dinamik. Për ta mbyllur sepse jemi shumë vonë me kohë, na pret edicioni i lajmeve dhe ju të lajmeve të falni fare minutin, po për ta mbyllur dita më e bukur në karrierën tënde. Nëse ke një të tillë. Ditë të bukura ka shumë. Një moment kur që ty të ka emocionuar. Kur një emision del mirë, kur një paraqitje e rëndësishme del mirë, për mua është arritje gjithmonë. Kështu që çdo ditë është e bukur për sa kohë që përfundon suksesshëm. Sigurisht. Miq dashur, faleminderit që na keni ndjekur. Ne do ta mbyllim kështu programin edhe për ditën e sotme. Do takohemi nesër në orën 7 për të qenë përsëri së bashku. 17:00. Beti edhe një herë shumë faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për këtë kënaqësi.